Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Falenderojmë Allahun xhela shanuhu, salavatet, selamet ja dërgojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata besimtarë të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Dhezër, sonte me lejnë Allahu xhela xhelaluhu kena me fol për shpalosjen e fletushkave. Dhe me dhënë punë që kemi bu, Allahu xhela xhelaluhu ka me t'i qitë para syve. Edhe kemi pa krejt ato punë që ka i ki bu. Qoshin ato punë të mdhaja, apo punë të vogla. Allahu xhela xhelaluhu në shumë ajete kuranore neve na ka tregu, po ashtu kemi hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe ijman e dietarëve. Kemi thënë fillim se besimi islam, akideja, bazohet në Kur'an, sunnet. Dhe me thënë këto janë dy baza kryesore. Se ka njerëz cilët bazohen edhe në mendje, mirë po mendja atyre nuk është argument. Se ndoshta aty ta merr mendja, mirë po aty tjetrit nuk ja merr. Kështu që çdo send që na ka thënë Allahu xhela xhelaluhu dhe na ka spjegu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo është bazë që nuk guxon me lujt. Allahu xhela xhelaluhu thot wa idha suhufu nushirat. Dhe kur ti shpalosim, kur ti qesim ne, do me thonë fletat. Po ashtu Allahu xhela xhelaluhu na tregon se disa prej personave të cilët kanë me marr librin e tyre me anën e djathtë dhe disa tjerë kanë me marr me anën e majt. Allahu xhela xhelaluhu na ka tregu se ata persona të cilët kanë me marr librin në anën e djathtë me dorën e djathtë, ata kanë me pas llogarit lehtë. Ata kanë me pas pak llogari. Ata kanë me qenë që kanë me shpëtu, edhe ata kanë me qenë të lumtur. Pse? Se ai që e merr me librin me dorën e djathtë, ai ka me pas xhenetin Allahu xhela xhelaluhu. Ai ka me shpëtu prej dënimit. Ai njeri ka mu gëzu edhe ka me shku te familja e vet i lumtur, i gëzum ka me shku. Mirë po ai njeri i cili e merr librin mas shpinës ose me dorën e majt, vallahi ka me pas telash. Allahu xhela xhelaluhu na tregon se çdo njeri që është fytyrë tokës ka me pas librin, edhe ka me aqit para vetës ditën e gjykimit, edhe ka me thënë iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Lexo librin ton. Lexo doktoraturën ton që e ki bo tan jetën 30 vjet, 40 vjet, 50 vjet, 60 vjet, çka ki bo te ki bo. Ato gjunohet që i ki bo haptas edhe ki thonë, kur ta din robin e ta din, kur ta din zotin e ta din edhe robi. Ato gjunohet që i ki bo msheftas, ato gjunohet që nuk ka pa kërkush pos Allahu xhela xhelaluhu. Ato gjunohet kimi lexu, po ashtu dhe sevape që i ki bo. Edhe ato sevape që s'ta ka marr mendja, që ki mu shpërbly për ato, dhe ato ka me t'i qitë Allahu xhela xhelaluhu. Po mos kishte me qenë kjo vllazni, vallahi kjo dynja nuk ishte me pas lezet, knatësi nuk ishte me pas, po ashtu edhe xheneti, xhenemi s'kishte me qenë. Po mos kishte me qenë me dal edhe në shesh gjitha punë të mira, nëse e kon prej burrave të mirë, mu shpërblyt Allahu xhela xhelaluhu. Nëse ke qenë prej burrave të këqij, prap ke mu shpërblyt Allahu xhela xhelaluhu. Allahu të shpërblen. O qoftë me të mirë, apo me të keqe. Edhe ajo është problem. Kime marti të Allahu xhela xhelaluhu. A njeri i cili e merr libri me dorën e majt, ka me thonë, ja lejteni lem uta kitabia. Mjerë për mu, mos mu kishtë thonë libri. Mos mu kishtë thonë libri edhe njerë mu përmend ato gjinohët që i kom bo. Mos t'i kisha dit ato gjinohët që ka i kom bo.
Gjitha ato gjunahet, nisja prej gjunahet, prej numër 1 dil deri te gjunahi numër shko deri te gjunahi I fundit. Kime thënë, ma mirë mos mu kishë thënë libri, si kësha dit, bile mune qëfar gjunahe kom. Qëfar gjunahe kom, qëfar mëkate kom. Mirë po vlla jam I dashur, Allahu Gjelle Gjelaluhu ditën e gjykimit ka me marrë robin afër veti, ka me afru. Ka me afru robin ditën e gjykimit, edhe robi gjitha gjunahet ka me pranu se qka ka bo. Ka me anisë Allahu Gjelle Gjelaluhu mi numru gjunahet. O robi jam, a din ti kur babës ton ja ki vjedh parat? O robi jam, a din ti se kur je kon filan veni kërkush nuk t'ka njoft? Ki thonë se gjynoj nune e bëj se nuk mje kërkush mu. A e din robi jam ti kur je izolun shtëpin tënde? A e din Allahu Gjelle Gjelaluhu një kam ja numru. Robi nuk ka me pas mundësi me refuzu. Ka me thënë, naam, poj, o zoti jam. Thëta e di se kërkush nuk t'ka pa, përvec se Allahu Gjelle Gjelaluhu që t'ka pa. Atër Allahu Gjelle Gjelaluhu I thot, fa inni qad satartuha alejke fit dunja, unë ta kam mbulu në dunja. As ka pas mundësi me t'pa dikush, me t'inqizu dikush, edhe me t'a marrë ftyrën, jo, po unë ta kam mbulu. Masi që ta kam mbulu, tash në dunja unë, edhe tash po t'a fali. Edhe tash po t'a fali. Tregot për një njeri, me thënë shumë herët, emri ti tash nuk po mbjen mend, ka dash me bo me një femër zina, në Sahran shkretir, e përmend Imam Dhahabi në Sira A'lam an-Nubala, thot me një robresh ka dash me bo zina, edhe robresha I thot, a kanë flejt krejt? Ai që ka dash me bo zina, ka thënë po. Ka thënë nuk na she kërkush pos yjet. Ka thënë po ku është krijuesi yjeve? A mos po më flen krijuesi yjeve? Tha jo valla edhe lan zina, nuk ban zina. Minjer ju kanë tek se Allahu Gjelle Gjelaluhu po e she, edhe zinan e kalon, nuk ka bo zina. E Allahu Gjelle Gjelaluhu ka me t'i qitë kretën, edhe kimi pa krejt, gjitha pun shka I ki bo, kimi pa para Allahu Gjelle Gjelaluhu. Kur vjen dita, ka me t'i qitë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, lumë për atë njeri në fletushkën e cilit I gjindat istikfari shumë. Lumë për atë njeri që shumë bon istikfar. Lumë për atë njeri që gjuha e ti çdo herë kërkon falje prej Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ne sa jemi të thonë astaghfirullah? Sa herë jemi duke thonë astaghfirullah? Me marrë me numru, me thonë valla une 100 herë, këtë tjetëri 200 herë, taj tjetëri 300 herë, kërku s'ka. Mirë po me thonë, sa herë e shajmë njëni tjetërin, sa të shame I bandit, vallahi, ndështë edhe digitroni nuk mundët mi numru. Pse? Se ta nditën shanë. E sa herë ki thonë astaghfirullah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë lumë për atë njeri, që në fletushkën e ti, gjindet istikfari shumë. Istikfari vllazni është një sen I çuditshëm. Me istikfar Allahu Gjelle Gjelaluhu na ka treguar suratun Nuh. Ka thënë thuni astaghfirullah, ju bjen bereqet Allahu Gjelle Gjelaluhu. Thuni astaghfirullah, ju je bereqet për tokës e për qiellit, që zbret shiun. Thuni astaghfirullah. Kime pas e vlad, ka me të e vlad Allahu Gjelle Gjelaluhu, ka me dhënë familje të mirë. E dini me së gërë dhe rastin ati personit I cili ka përmend shumë astaghfirullah, edhe kishte pas dëshirë mu taku me Ahmed ibn Hanbelin, se kam pranu Ahmed ibn Hanbelin në xhami me flejt. Pse nuk u kanaj me sarrëk? E mi thonë, unë hoqë jam hoqë I madh, e ju qysh s'pëm blini mu, s'ka ndash me lon, ka shku.
E ka marrë furagjia, e ka thënë, e ka po që non stop stakfirullah, stakfirullah, stakfirullah. Ka thënë, ato kanë plot, shka, a kena i dëshirë që s'tu ka plotësua, në i thënë, tha valla, tha, kretë mu kanë plotësua, përveç se një. Cëla është ajo? Ka thënë, kom qef me pa Ahmed ibn Hanbelin. Ka pas dëshirë me pa Ahmed ibn Hanbelin misafiri ti. A qetri i ka lind fëmija. Ka shku njoni të njoni prej djetarve, ka thënë, o filan djetari, ka thënë, po du fëmi. Ka thënë, thuj stakfirullah. Qetri ka ardhë, ka thënë, po du pasuri, bereqet, ka thënë, thuj stakfirullah. Qetri ka ardhë, ka thënë, po du këto, po du ato, ka thënë, thuj stakfirullah. Në zonë si ti, thëtë o hoqë, thëtë herdhe i pari, i dyti, i treti, tha, thuj stakfirullah, të njëtën përgjigje. Tha i pari lypi fëmi, a nuk e ke lexu fjalën Allahu xhela xhela, qultu ya qaumi astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. O populli im, kërkoni falje prej Allahu xhela xhelalu, ai është falës, ai fal shumë. Yursilis sama aleikum idrara, ju jep bereqet, ju zbret shiun, ju jep fëmijë, kështu me radhë ka nismi a numru. E ne sot që në vendin tonë nuk bjen shi, pse nuk bëjmë astaghfirullah? Pse nuk kërkojmë falje prej Allahu xhela xhelaluhu? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një mejlis ka kërku falje. E kjo krejt na regjistrohet në fletushkat tona. Kur del para Allahu xhela xhelaluhu, Allahu xhela xhelaluhu ti çet ty do më thon se sa herë ke thon. Edhe pse nuk i ke numru. Ke thon një herë, ke thon dy herë, ke thon 3 herë, 10 herë, 100 herë. Thuj vlla, jam i dashur në të mësohet gjuha jot. Ma mirë në thojnë se ko ka qmend, sikur që shka ardhë në hadithin e dop, përmendeni Allahun deri sa thojnë është qmend. Hadithi dopt. Mirë, po ma mirë në thojnë qështu, se me thonë bes shumë gjuhën e ndytë e kish, shumë gjuhën e keqe e kish, veç u shajke. E që ato që e bon, ato kime pas të Allahu xhela xhelaluhu të regjistru. Edhe aja nuk do të hum kur. Ndoshta ki me pas nevoj për një sevap, me hynë gjennet, vlla jemi dashur. Ndoshta ki me pas nevoj për një sevap, me kalu do me thonë për gjenemit në gjennet. Po se ki punu, e ki mira pishmanit. Ndoshta një sevap që ta ka marrë mendja, që i ke punu në dynja, Allahu xhela xhelalu ka me ta qitë që ato në ditën e gjykimit, edhe ti ke me shpëtu prej dënimit Allahu xhela xhelaluhu. Po ashtu kemi edhe ijman e dietarëve. Tregon Ebu Uthman Ismail Es-Sabuni, thot se besimi ahli sunnetit dhe xhamatit, se ato që na kanë ardhur me thon për mas vdekje, si shpalosja fletushkave, do me thon dënimin varë kështu me radhë, ka thënë ajo është hak që duhet me pranu. Po ashtu kemi edhe të plot mendime dietarë, do me thonë që e përkrahin këtë. Po ashtu e kemi edhe Ibn Taymiyan rahmetullahi alayh, i cili ka folë, do me thonë, për këtë çështje, për punën e njeriu, do me thonë që në dynja që ka me punu, edhe ajo ka mu regjistru. Pastaj Allahu xhela xhelaluhu kam janë nxerr njeriu në ditën e gjykimit, kam i tregu robi jam, ti çet pun e ke bo. Edhe çka keme bo? Keme marr librin ton, edhe keme shku, kemi u lavdru. Kemi u lavdru para njerëzve, keme thënë ha umuqra'u kitabia. Merrani lexojeni librin tam. Lexo namazin tam. Lexo që tash jo mu fry tash në dynja. Se tash në dynja mos u lavdro, se mundet me të hynë shejtanin edhe me ta prish atë ibadetin që e bën. Sahabët kanë qenë burra të cilët punët e mira i kanë mshif, sikur që mshifim na gjunahët. Ata punët e mira i kanë mshif. Mirë po ne i mshifim gjunahët edhe punët e mira i shpalosim. Nëse kom agjeru një ditë, vallai dje kom agjeru. Do me thënë që ti s'pas ke agjeru. E sahabët punët e mira i kanë mshef. Mirë po ne sot
punët e mira i shpalosim, ato të këqija t'i mbulojmë, ja be ja se kom bo. Jo, edhe betohet, ti betohu sot sa dush, mirë po kur do të dalish para madhrisë Allahu xhele xhelaluhu, a ka me qenë kjo arsye. Ki me thonë, ha muqra'u kitabia, merani edhe lexojeni librin tim. Lexoja respektin ndaj prindit, lexoja respektin ndaj hoxhës, ndaj mësuesit, lexoja atë punën e mire që e kom bo, agjerimin në temperatura të larta kur e kom bo, namazin e natës kur e kom fal, namazin e sabajt kur jam qua dhe e kom fal, që as një xhamatli ndoshta nuk u kon, vetë jem kon, kom shku e kom qel xhamin e kom thirë zonin e kështu me radhë. Punë të mira që i kom bo. Vlau tem që i kom nimu, parët, ndoshta parët e fundit që ja kom dhënë ati, që këtu i kom krejt. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Unë kom mendu se kom e pas dënim të madh, kam u dënu të Allahu xhele xhelaluhu, mirë po fletore po del që ti ki shumë se vape, keme shpëtu, do me thonë, pre dënimit Allahu xhele xhelaluhu në xhennet, ka me thonë Allahu xhele xhelaluhu, ai ka me qenë i knaqur, i lumtur në xhennetet e lartat Allahu xhele xhelaluhu. Në xhennetet e lartat Allahu xhele xhelaluhu, mirë po pa besimtari, qafiri, çka ka me thonë? Ja lejteni lamut e kitabja, mirë për mu mos mu kishtë në libri, mos ta kisha lexu, do me thonë aty se shka kom bo, mos ta kisha lexu se jom talë me muslimant, mos ta kisha lexu se kom shpionu muslimant, mos ta kisha lexu se kom tradhtu muslimant, mos ta kisha lexu që ato se kom harune, mirë pa Allahu xhele xhelaluhu edhe njëherë po ta kujton, që mos me mendu njerëzit se Allahu xhele xhelaluhu nuk e regjistron, jo vëlla jam i dashur. Çdo sen që bësh ti në fytyrë tokësh, ajo është vetëm e regjistruar. Çdo send, çdo gest, pa marr parasysh a është e mirë, a është e keqe, ti e ke të regjistruar, ato hiç edhe nuk fshihet ai hard disk. Në atë hard disk nuk fshihet. Allahu xhele xhelaluhu ka menacit neve, do me thonë, para syve ka me në dhënë ditën e gjykimit, qoftë punë e mirë ose punë e keqe. Kjo do me thonë kështu, mirë po kur ka me ardhë vendi për ku me shku, ka me thonë khudhuhu fe gullu, thumme al gjahime sallu, thumme fi silsiletin dhërauha sab'une dhira'an fesluku, suratul Haqqa, ajetin 30-32. Në xhenem ka me thonë merën e gjueni, edhe keni me lidh me pranga, dhe me thonë denim sa dush. Po ashtu Allahu xhele xhelaluhu thot, fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. E kujt i jepet libri me dorën e djathtë, ai ka me pas dënim të lehtë. Dënim të lehtë ka me pas te Allahu xhele xhelaluhu. Pasi që kemi fillu për dënimin, për shpërblimin ose për hisabin, llogarin, Allahu xhele xhelaluhu ka me llogarit, vëlla jemi dashur, për çdo punë, qoftë e madhe apo qoftë e vogël, ka me llogarit. Pse e ke bo? Pse nuk e ke bo? Pse nuk e ke ngu babën? Pse nuk ju ke përgjigj ezanit, të ka thirë ezanit, hayya alas salah, e janë namaz, e janë shpëtim, nuk ke ardh, ke me dhënë llogari para Allahu xhele xhelaluhu. Allahu xhele shanuhu na tregon në Kur'an, në shumë ajete kur'anore, thot ato që e mshefnin vetën tuaj ose e qitni haptasi, ato ke me dhënë llogari. Tash na shka po dim kush është i sinqert këtu? Na e sheh njëri ka ardh ders me ndëgju ligjerat, elhamdulillah, na mendoj mirë për to, mirë, po është i sinqert ai? Është i sinqert ai? Vjen shtëpin tonë, rrin, pin çaj, mirë, po është i sinqert ai njeri? Na nuk e dim. Na gjykojmë njeriu në haptas, e shohim çështu edhe çështu e gjykojmë. Them burri mirë ose burri keq. Mirë, po brendsinë Allahu xhele xhelaluhu e din.
sa është i mirë dhe sa është i keq, vetëm Allahu xhela xhelaluhu e din. Do me thonë ti mundesh mu me mik, mundesh mu me mashtru, mirë po Allahu xhela xhelaluhu asesi nuk mundesh me mashtru. Se Allahu xhela xhelaluhu e din mbretësin tonë çka ka, në zemrën tonë çka ki ti, edhe çfarë plan e ki, në qoftë se të nimon për shembull ki ardhur me një interes, Allahu xhela xhelaluhu e din, mirë po ne nuk e dim. Ne ka mundësi mos me dit, ose ka dikush e kupton, thot vallai filani ka ardhur për filan interesi, mirë po Allahu xhela xhelaluhu e din. Po Allahu xhela xhelaluhu thot thumma inna alejna hisabahum. Mirë po na pastaj do ta dhogarisim. Te na ka mu dhogarit, ka me dhon dhogaritje, ka me dhon ka me dhon dhogaritë Allahu xhela xhelaluhu. Allahu xhela shanuhu prapi ka thon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ti mos u mërzit, ti vetëm përhape o Muhammed, ti tregoja halkit, tregoja njerëzve, fa innama alejka al-balag, ti e ki vetëm e përhap, wa alejna al-hisab, ti vetëm përhape, mirë po dhogaria kur vjen te Allahu xhela xhelalu, Allahu i dhogarit. Ti s'ki me dhogarit, ti mos i thuj se ke pas njetin e mirë, se ke pas ato, jo, leti në qeton jetën e vet, mirë po kur do të shkon te Allahu xhela xhelaluhu, atëherë ka me pas dhogaritje, ka me dhën dhogaritë Allahu xhela xhelaluhu për çdo grimc, për çdo grimc, qoftë edhe sa atomit e vogël, kemi dhënë dhogari për Allahu xhela xhelaluhu. Kemi hadithe që na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, transmeton Aisha radiallahu anha që i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men husiba udhib, kush dhogaritet ka mu dënu. Pse? Sigur tash një njeri për shkak me bë mi thon hyn xhenet, u kry puna ti, s'ka dhogari kur gjë. Mirë po me bë me çtin me dhogari. Sigur tash me bë mi thon dikush për shembull inspeksioni me bë mi thon një filan firmës, hiç mos ki gale ti se ti pshtove. Bjeri letra tak vulën e çet edhe ti pshtove. Mirë po me bë mi hi edhe mi a numru artikujt krejt çka i ka, ai njeri s'ka me pshtu. Pa denim s'ka me pshtu. Qështu është edhe çështja e ahiretit. Ka disa njerëz kanë me hyrë në xhenet pa u llogarit fare. S'veç hyrë në xhenet. Mirë po me bo me hin, me llogarit krejt. Me bo me t'hin, me thon Allahu xhela xhelalu o robi jem, a e din se kur e ki pas shikimin e drejt, qështu kur ke këqyr drejt, mirë po kur t'ka kalu një bukuroshe, a ne kur ke këqyr me majet synit, ose me qoshet synit, a e din ti këto? Kretë që i ke pas për rreth, kretë kanë thënë mashallah, shumë buri mirë. Mirë po mos meno se neve na ka hik. Për që to kanë thënë djetarë, ja'lemu kha'inatul a'yun. Do me thonë atë synin tradhtar për e një, pse? Se ti tash je drejtu kështu edhe me qoshet synit për e këqyr një femër. E që ato do me thonë që kërkush nuk e din, Allahu xhela xhelalu pa e din. E tash me bo me të shtin, më të llogarit, kret pik për pike, ti ki mu denu të Allahu xhela xhelaluhu. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ajo është ekspozit o Aisha. Kemi edhe ixhman e dietarëve, do me thonë që besojnë se llogaritja është, se mos me qenë llogaritja, atër njerëzit që ata që kanë bo mirë, që ata ishin kallë në dynja, ata që kanë bo keq, edhe ata ishin pështu, ishin thonë që jo, drejtësia Allahu xhela xhelaluhu është që ka bo, do me thonë, një dit që do dalim para madhrisë Allahu xhela xhelaluhu, një dit që ato punë të mira që i ki bo, keme gjeç problem, që ato
qato ditë që e ke lënë veten keq edhe ke shku njonit ja ke bo shpinë, sigur dikush ndoshta thot a ka ky budall ku ka krejt pse veten pelen keq e po shkon hallket pja bën shpinë, ose veten pelen keq e të po shkon Hasanit e Hysenit pi blen harç për me hongër e për me pi, çato Allahu xhele xhelaluhu çat ditë ka me shpërbly. Për çato ka me shpërbly Allahu xhele xhelaluhu çat ditë. Kime pas shpërblim të Allahu xhele xhelaluhu. Allahu xhele xhelaluhu thot, Allahu kur do t'i ringjall njerëzit në përgjithësi ka me ringjall njerëzit edhe ka me ja tregu se krejt çka kanë bu. Krejt ka me t'i tregu Allahu xhele xhelaluhu se çka ki bu. Ndërsa ti i ki haru. Ti i ki haru do punë që i ki bu. Se tash njeri për shembull po jeton 5-60 vjet. 60 vjet ka bu punë të mirë, punë të këqija, mesatar, ato që janë më ekstreme, më të këqija, ato që janë më të mira i ka bu. Mirë po krejt nuk mundesh mi majt mend. Ka do punë që i ki haru. Mirë po Allahu xhele xhelaluhu nuk ti haron edhe ti qet ditën e gjykimit. Ti qet ditën e gjykimit krejt para syve. Edhe ki mu llogarit për çato që e ki bu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot se kur kam i marr Allahu xhele xhelalu në llogaritje njerëzit, gjint, inst, krejt, kafsh kam i marr krejt. Në qoftë se kur të ishe do me thonë se çfarë dënimi kanë me pas, atër do me thonë kafsha ka më bë dhe. Kafsha ka më bë dhe, se çfarë dënimi kanë me thonë kafsha? Atër pejgamberi alayhis salam thot, fa inda dhalika yaqulu al-kafir ya laytani kuntu turaba. Atër pa besimtari, kafiri ka me thënë, a mirë për mu t'i shakon dhe. Pse? T'i shakon si kafsha, mos me dhon dhogari. Mos me dhon dhogari. Sahabët kanë qenë asi burra që ja kishin frikën, do me dhënë kësaj dite. Kësaj dite ja kishin frikën, mos po dënohën të Allahu xhele xhelaluhu. Mirë po ne sot se bëjmë këtë gale hiq. Vdes njeriu edhe thush që e ka xhenetin e garantun, mashallah, mashallah. Kret me la ilaha illallah po vdesin. Kur ta she njeri astaghfirullah zina, a mashallah ka fundi, tha la ilaha illallah, la ilaha illallah ka fundi, tha çfarë la ilaha illallah mos bëj gore. Ai ku me dit ai shpreson ala me jetu, thot o Zot edhe pak, hajtë se edhe pak jetoj, edhe pak jetoj. E sahabët ja kishin frikën kësaj dite. Pse? Se Allahu xhele xhelaluhu këtu ka mundësi ose me të ngrit shumë, ose me të poshtru shumë. Në qoftë se fiton të xhenetin Allahu xhele xhelaluhu, atëherë kime fitu shumë. Mirë po në qoftë se ti nuk i ke punë të mirë, edhe në fletushkat e tua, edhe në atë peshojën inshallah që do të flasim, në qoftë se dalin punët e tua më të këqija, kuku për ty. Kuku për ty. E ke humb dynjan, po ashtu kime humb edhe ahiretin. Për këtë arsye vllazni, duhet sa më tepër me punu. Sa më tepër me pas në fletushkat tona punë të mira, që kur dalim para Allahu xhele xhelaluhu, kur t'ja nis Allahu xhele shanu me në llogarit neve, që me na dal punë tona më të mira. Me pas sevape sa më shumë, me pas bonusa sa më shumë, që me shpëtu prej dënimit të Allahu xhele xhelaluhu. Sa ajo ditë nuk është sikur çysh mendojnë, do me thonë njerëzit, me thonë vallahi jo se pështohemi, Allahu xhele xhelalu e ka mëshirën e madhe. Jo vallahi, Allahu e ka mëshirën e madhe, mirë pa edhe kur dënon ashpër. A nuk po i shini termetet që po bëhet?
A nuk po e din Allahu xhele xhelalu që aty ka fëmijë? A nuk po e din që Allahu xhele xhelalu që aty ka njerëz me kolica që nuk munden me hik? Mirë po Allahu xhele xhelalu kur dënon mirë. Mirë po edhe kur të mshiron, s'ta merr mendja se sa mshiron. Mshira Allahu xhele xhelalu i ka 100 mshira. Një e ka zbrit në tokë. Me qatë një mshirë që është në tokë, mshiron do me thënë njerëz të kafshë, shpesë, krejt mshiron. E 99 i kalon të Allahu xhele xhelalu në ditën e gjykimit. Kështu që të mundohemi të punë të mira do me thënë të bëjmë. Spari do me thënë që do t'japin dhogari është ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ne jemi ummeti i fundit, mirë po, ne spari kena me dhënë dhogari, edhe të partë që kemi me hynë xhenetin Allahu xhele xhelaluhu, deshti kush e deshti këta, se deshti kush se deshti. Ndoshta dikujt i do këtë vështirë, pse ju të partë të fundit e të partë me hinë. Allahu xhele xhelaluhu ka dosh kështu. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu se 70.000 njerëz kanë me hynë xhenetin Allahu xhele xhelaluhu pa u llogaritur fare. Për tyre ka qenë Ukash ibn Mihsan, i cili ka thënë ja Rasulullah, lutë Allahun xhele xhelaluhu që të bëna për tyre, tha edhe ti e për tyre. Njëri tjetër është që tha ja Rasulullah, lutë Allahun xhele xhelaluhu që të bëna për tyre, për atyre 70.000. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha të shpejtoj Ukasha. Më thonë, të fundit jemi, të partë kemi me hynë xhennet. Plus asaj, edhe 70.000 kanë me hynë xhennetin Allahu xhele xhelaluhu, njerëz të cilët nuk kanë me dhonë dhogari fare. Se njerëz po e kanë gale tash. Popullata e madhe a kam i zonë xheneti krejt. Wallahi krejt kam i zonë xheneti. Bilem na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se sa parcel toka, sa tokë mundet me pas njëri, do me thënë një banor i xhenetit në xhennet. Pejgamberi alayhis salam ka thënë sa e ka një mbret këtu, do me thënë dynja, edhe 10 fishin e asaj njëri mundet me pas. Edhe 10 fishin, që se e ki për shembull mbreti më i madh sa ka tokë, mundet me thënë për shembull Kosovën krejt, edhe sa 10 Kosova do me thënë ti ki me pas. Një mbret që se ka për shembull sa Kosovën, edhe 10 kimi pas do me thënë ti tjera. Allahu xhele xhelaluhu ja ka bo këtë dhe ka përgatit këto për besimtarët Allahu xhele xhelaluhu, për ata njerëz të cilët kanë në fletushkat e tyre me punë të mira, edhe kanë bagazh të sevapeve, domethënë që do të shpëtojnë dëni prej dënimit Allahu xhele xhelaluhu. Elusim Allahun xhele shanuhu që në fletushkat tona të gjenden vetëm vepra të mira. Lusim Allahun xhele xhelaluhu që kur dalim para madhrisë Allahu xhele shanuhu, mos të na llogarit Allahu xhele shanuhu për çdo grimc, se nëse na llogarit, vallahi shumë vështirë është njëri me shpëtu. Po inshallah Allahu xhele xhelaluhu na fal për ato gjunohet, ato gabimet që i bëjmë pa dije. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. ليه دنيا الناس بتقسى كل